Një nuse braktisit të fejuarin e saj në aeroport dhe i ku me valigjet e ti dhe rrëth 6.000 euro. Çifti rreth të 40-ave ishin fejuar disa ditë më parë dhe po shkonin në Rom për t'u martuar. Por kur burri shkoi në tualet, nusja e ardhshme përfitoi nga rasti për të marrë gjithçka me vete. Burri i tha stafit të aeroportit se ajo i kishte marrë rreth 6.000 euro që kishte mbledhur për dasmën. Ai ishte coptuar. Me sa duket ata ishin takuar vetëm kohët e fundit dhe ai kishte rënë kokë këmb në dashurime të. Ai i kishte propozuar një ditë më parë dhe ajo kishte pranuar, tha një dëshmitar. Ata than se kishin planifikuar të martoheshin në Rom dhe ishin gati të fluturonin atje. Stafi e kërkon të kudo, por ajo nuk u gjenda skund. Nuk ishte as e qartë nësa ajo kishte dalin nga aeroporti apo do të shkonte në një vend tjetër. Në fund u thirë policia, tha dëshmitari.